Ëmbëlsia e fjalës shkodranin dalon, se me fjalë të ëmbël edhe gurin e laton. Ej, si je mojta marsha, dhe me çdo njëri miqësi ndërton, për miqësitë e bukura, gëzuar! Dhe gëzimi këndon, jo, është këngëtari Gëzim Salaj, mjeshtër i madh nga Ulqini, që do të na sjellë një këngë pleqnie kosovare dhe potpuri me këngë shkodrane dhe ulqinake. Mirëmbrëma të gjithëve. Ju bi përshëndetjet nga Ulqini, dëshiruar një vit të mbar, një vit të shëndetit, të bereqetit, të lumturisë, të harres, të bekatisë në familjen tuaj. Një përshëndetje edhe për artistat të mëdhenj shkodran dhe gjitha trevave shqiptare. Për mesafirët e nderuar që vinë nga gjitha trojet dhe për shoqaten Vatra. Gëzuar, kalofshi mirë. Sonte do të këndoj një këngë të pleqnisë, special edhe ma vonë special vazhdojmë diçka këngë tjera. Ajde, bravo! Unë se kam nërë mërë me unë plak, ku shë ka zemërën e bat, jo për të si s'ka pëse me bat. Tire me zojë, tire me dat, unë se kam nërë mërë me unë plak, ku shë ka zemërën e bat, jo për të si s'ka pëse me bat. Plecini, voj plecini, unë veç salini të kam mi, do shta keme ardhë një dit, tash për tash se kam një petri. Plecini, moj plecini, unë besonin i të kam një, do shta keme ardhë një dit, tash për tash se kam një petri. Thank you.
zamretit Ta dinja ja ka me thon Po lu qik zamretit Du je dore në poshte lar Ry me ritem dhejit Ta dinja ja shte thon Po lu qik zamretit Du je mu shkadrane Ma mirët sej ane Gjithë nija karan hap Po lu me kush ka me të ma Du je mu shkadrane Era bom.
Staman e nuk flaskot, jemi bi të një kësajane, asnjëherë një kaq plot, nuk ka ken beta më falni sopra Shkodrane. Deri këtu më rriti takati, po vlon mezja edhe pia, përshnes zonjen Elvira Murati që ka ardhë nga Italia. Bishtin mrapa ka i dardh, e kam piun kamamilin, a janë shkoder këtu ka ardh, me pështnet, edhe gjelelen, halilin. Një tesh mum erdh adresa, e po vekëm pak sa keq, një pështnes, zoja shpresa, ti u bashk, 100 vjeç. Për shëndetje dhe prej meje. Jam antare organizatës Jeta që vepro në Greqi e femrës e emigrante shqiptare. Juroj të gjithve gëzuar vitin e ri dhe në veçanti për shëndes Vatrën dhe Zotin Xhelal Aliaj, po dhe kryetarin e Vatrës Zotin Vlas Markagjoni. Duat ju përshëndes sot me një vjersh të krijuar nga unë që titullohet Atdheu. Është një vend i vogël në hartën e botës. Sa pëllambahime e dorës femërore e shtrirë për tokë. Me gishtat gjysmuar dhe krejtë të dërmuar, por me kryet lartë e diamante mbi kokë. Është një vend i bukur, diku blu gjysmë rrethuar. Me dritë e hire krejtë imbuluar. Barbarët verboj me dritën e saj, ndaj e vranë. E coptuan, e shkelën të sa të marë. Gjokë si në nësime është Atdheu për mua. Ku jetën thitha prej ti me bekimin e saj të shkruar në balë. Toka ku hapin e parë hodha me frikën e fëmijës nga fluturimet e rallë. Një pik nga gjaku im është për mua Atdheu. Vulkan që lind herojnë të mbetur ndër legjenda. Ja da kanë të mprehur dhe plisa të bardhë në kokë, për balë mizoris barbare, zgalem e shqiponja tokë. Tani e shoh të plakur, por të menqur,
A dhe unë tim të dashur mbushur me thinja plot. Dua ta pyes ashtu, për mallshëm, a ka vallë për mua emigrante një qiparis prehje, a ndoshta për një varë, një cop tok? A dheu për mua është nëna, është dhimbja, është malli që djek zjarë. Ju faleminderit.